Universiteti i Elbasanit ka hapur sot zyrtarisht dyert për vitin e ri akademik 2025-2026. Rreth 1000 studentë janë regjistruar për herë të parë në auditoret e këtij institucioni, 100 studentë më pak se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Përveç të rive në auditore vëmendjen e tërheqin edhe graj burra në moshë, të cilët me emocion tregojnë se po realizojnë një ëndër të hershme, atë të vijimit të studimeve universitare. Mes tyre është edhe Liliana Dedja, e cila nuk e fsheh gëzimin e dyfisht, jo vetëm që po nis vetë rrugtimin akademik, por këtë e bën krah për krah me vajzën e saj, e cila ndjek vitin e dytë në të njëjtin universitet. Unë jam 52 vjeç, edhe studioj në degën e operator turistik në gjuhën gjermane. Pëlqen turizmi, prandaj e futa kësaj dege. Pastaj kam dhe vajzën në vit dytë, unë jam në vit parë. Mamit marri librat e vajzës. Se i thonë, shumë vite shkëputje në bankat e shkollës, të rikthehesh përsëri në auditoret, në sallat e universitetit. E kam pas, domethënë e kam pas ëndër që ta vazhdoja shkollën, mos ta lija me aq, por degat, domethënë në fushën që jam aktivizuar, që aktualisht unë jam e vetë mësuar, jam në biznes, edhe tash pse jo të vazhdoj edhe këtë degë, simbase turizmi sa vjen po zhvillohet. Në auditore historitë janë të ndryshme, por në fund prevalon etja për dije. Operatori. Sa vjeç je? 53. Çfarë viti? Viti dytë, si vjet. Si u do viti parë? Shumë mirë, shumë i mirë, shumë i qetë. Shumë mirë. Kemi mësuar vetë, ai sa mundemi. Si mos moshësh. Kemi ra vetë, për qef. Ta kemi shkollën. Ndonjë puna, kush e di. Ropi do të sakrifikoj për çdo gjë. E kishim, po s'kishim mundësi. Ai ishte mundësia. Prindis na qoshin se kishim, na çat na qoshin. Ishim shumë se na ishim me ta të rit, për shembull, me 8-19 vjeçarët. Shumë mirë, shumë të respektueshëm. Shumë të respektueshëm. Për shkollë, duhet të vajse. Çfarë viti jeni? Viti parë. Për çfarë studioni? Unë nuk të janë të të... Sa vjeç jeni? Unë jam 53. 53 vjeç. Ha. Keni hyrë te cila klasë? Se di klasë, se e prehet parë. Po prisni këtu, fillon. Për çfarë degë? Nuk e di për çfarë studion? Degë për... I degë, nuk e mojnë men. Ashtu si edhe në vitet e mëparshme, interesi më i lartë është përqendruar në programet që janë më shumë në trend dhe që kanë kërkesë të lartë në tregun e punës. Veçanërisht Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike mbetet më i preferuari.